Pas dramave dhe ndarjes me Jozin, apo rikthehet Loredana në ekran? Ish banorja e Big Brother VIP Albania Loredana Brati, po bën sërish bujë në rrjet. Me vetëm një përgjigje të shkurtër në Instagram, Lori ka ndezur kurreshtjen e ndjekësve të saj, duke lënë të kuptohet se një rikthim në televizion është shumë pranë. Një ndjekës i shkroi: "Dua të shikojmë në ekran, na thuaj po", ndërsa përgjigja e saj ishte e shkurtër, por me shumë kuptim: "Kismet, shpejt." Ka mjaftuar vetëm kaq që fansat të shpërthejnë në komente, duke spekuluar për një rol të ri televiziv, një projekt të madh mediatik, apo ndoshta një rikthim në rolin e moderatores. Në foton që shoqëron postimin, Loredana shihet e veshur me një fustan elegant të bardhë, ulur në ambientet e studios së Goca dhe Gra, aty ku më parë ka qenë moderatore për një sezon. A është kjo një shenjë që po rikthehet aty? Ndërkohë, Loredana ka qenë në qendër të vëmendjes edhe për jetën e saj personale. Pas ndarjes nga Jozi, me të cilin kishte një lidhje brenda shtëpisë së Big Brother VIP Albania, ajo është përfolur për një afrim të mundshëm me reperin Don Gjoni, megjithse asgjë nuk është konfirmuar zyrtarisht. Një gjë është e sigurt: Loredana nuk ka thënë fjalën e fundit. A do ta shohim sërish në ekran? Ndoshta shumë më shpejt se sa e mendojmë.